Përshëndetje, përshëndetje të dashur shikues të televizionit Duka Gjini, mirë se po takohemi në kuadër të emisionit Pa Tekst. Unë jam Donika Hyseni dhe do të jem bashkë me ju për 20 minuta, ku ju premtoj që muzika, loja dhe argëtimi do të jenë pjesë e këtij emisioni. Më lejoni ta falenderoj Ariana Deva nga butiku Merima, e cila edhe sot është për kujdes për lukun tim sot pak më cool, taman që shpërshtohet edhe ditës së sotme. Pranë vetës edhe sonte e kom si gjithmonë tjetër, artistin, producentin, DJ-in, kolegun tim, Eptan. Përshëndetje Epti. Përshëndetje Knaci që të kom. Po më duket se ti më kombinu pak a shumë unë te me veshja. Lezetshëm. Taman po shkon edhe me studio. E pa tjetër që brenda këtij emisioni ne ftojmë nga njerë, jo vetëm këngëtar, jo vetëm aktor, por ftojmë edhe moderator, edhe njerëz të cilët janë aktiv me jetën e natës, njerëz të cilët din me sjell gjithmonë energji pozitive arkëtim për audiencën. E kom kënaqësinë shumë të madhe që këtë skenë sot do e ndaj me dy kolegët e mi, me dy njerëz që gjithmonë janë për me sjell diçka të bukur edhe unike. Ftoj në skenë Drin Gashi dhe Mirdon Pacolli. Ne shot lut na maestro. Shot e lupa, ashtë t'i hipa kështu, në sistemin të. Sërgë më e gjej shot, sërgë i shot. Edhe pse e këshim hedhë një vallë, vëllan. Po juftoj që mull në karikat e juaja, nëse mund është lutëm, që atë karike afron pak ma afer meje, që atë mirë është. Sëtë një kombinimi lezet, shumë qështë ju kom me disponem? Unë e shumë mirë. Mirë si gjithë? Po, vishë kur beshë këta që është ujë ordinati, kështu pe natyres, unë e u knaqa. Shpirti mu knaq. Për qëka i nati, po nuk të shumë, pjesë për me të posë, me të marë i nati në ty, apo këpëtën? Folë e maslena, ishë pësta një, se këtu jemi. I nati për shkak që Drini po besoni që në përqen që kime fitu? 250%. Qire, unë në ashta zonën e mirë nuk e këmë, po mukje nuk më ndalën që të ja pëllcas këngës. O, mirë da! Për shambull, jasë. O, mirë, anë. I shala si të një vetën që shumë të të një, anë. Jo, la shumë bashkë ashtë që shumë një të e lija. Jo, përgëzoj për guzimin që ka morë me kom përbo me. Bravo. Unë i vlerësoj ti pa të kë. Edhe unë i vlerësoj juve që keni gjetë ko me ardhë mu bu pjesë e emisionit Pa Tekst. E di që në zyre ja u kom lodhë kryt të ju thonë, a bën që kjo loj, a bën që kjo kong. Ju të regu që energjia, lidhshmëria edhe micia që kryojmë njoni me tjetërin nuk ndrohet me kurgjë tjetër, kështu që jom shumë e fatë që ju kam në zyre edhe që ndoaj ditën me ju. Falemderit, falemderit edhe ullime për emisionin, se të kom thonë kështu, po për thonë emisionin shumë i cëllumë. Do mi amon me një bombë njerë me Zhadën, së nalë. Jo, mu së më kishku Zhadja, më kishku Kassandra. Kassandra? Hajde që nuk vejgjena Kassandrën edhe Marisoli banë. Edhe Marisoli. Marisol! Të këtole, këtole. Paka shumë e keni pasë që shkojnë lojat të cilat i zhvillojnë brenda emisionit Pa Tekst. Loja e parë varet krejtësisht prej super kolegu tonë Eptanit. Garusi 1 jetë Drini, Garusi 2 jetë Mirdan. Shabre me një herë, si Garusi jena, ti jenë mas meje. Ko pa regullësi, në star. Po, në regullë. A përthu që ko pa regullësi? Në regullë, në regullë. A të ndryshojnë? Jo. Nëse ti nuk e knaqër? A përdo me doli parë, a përdo me janë një zubarë? Jo, në prej dytit e nëzomen e në parë. Oh, dhe i gjërë kja kja. Hade mërë e pak ma gjallë. Gjallë montaj. Dhe i shtira aty që be, qëtë tonë. Konga e parë shkon për ty, dush me gjithë instrumentalin për cilin kong bëhet fjallë. Jack Harlow. Ashtë Jack Harlow? Ja me repovat zdivesh, vishpedisja Jack Harlow. Që shukoj amri konga? Si ati e në mëra po e që ti, no? A dhe kongën dhët me gjitha, e lajmë në kongës, a? Nëse dërë me konë full pik. Dhe... Jack Harlow është, por konga... Vishpak, vishpak, ne. Ta... Dhe, ne.
Po ç'a thot vesh ti to bre, ç'ka thot bre? What? What? What's poppin'? What's poppin'? What's poppin'? Yeah! What's poppin'? Ne tale. Da, oh, si u tëm shumë. Super, një pik shkon për ty, Drini. Bravo, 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 bravo. Panderet. Po mduke të ptoni ta ka bu pak me qef, se e din që te e dëgjën zhonrin hip-hop. E din që e ndëgjën zhonrin hip-hop, po ku mujt me ahuj se Jack Harlow për mu është sa e këm njës që ta shkove fundit më u njoftu me to. Artist shumë i mirë për super e fe. Mos më ta marrë me një, që kur të shej barë dhe qa si trepo vatë me. Vazhdojna me instrumentuarin e dytë që është për Mirdonin, të shojmë se qa ka përgadit e pëtani, uroj që ka me pas fatin e njëjtë. Për dëndrinë e nuk për dionë. Po të që po mirë vëllë, shumë e letë, ha? Shumë e letë, ke. Shumë e letë. E pëtan, me hile ma një pikë për mu, po kam qef me adhonë drinët, në shajrë s'pikë. Jo, s'ko këtu me e pikë, këtu s'ko me e pikë, për shka mund të sh... Edhe një për Mirdonin. Hajde. Hajde. Shkaj të marë nukë më dohët. Okej, po të kazoj është një band. Saj se zotu, ja fu. Jo, është një band i cili për fat keq nuk vepron tashë disa vite. Frontmeni, gitaristi i këti bandi, ka vdek në një mon shumë tre, i ka pas flokët e bardha deri këtu. Është inspirim për krejt ata të cilë të ngojnë muzikën alternative rock. Sko mujtë me në gjupej, kur i të shkaj Ramet Lia. A shkaj, okej. Nuk mujtë, nuk mujtë. Kjo e fundit ke Nirvana. Po ta shef një pik drinit, po kom shef. Smells like teen spirit, por që duhet me pranu që ka qëllu kongën e parë. Cila ke konga e parë? Konga e parë ke moj bjën të i të jafu, të nësine. 200 dit. 200 dit... Kushe kënon? Kushe vazhdo në tekste? Kushe kënon? E ka kënu grupje TNT. Bravo! Po i shumë bravo! Bravo! Grupje TNT? Po mos të tup ka jetë qëto. Okej, instrumentuali fundit i kësoj lojo është cili e gjen i pari kongën. Në vazhdem qaj, fiton pik! Hajde! Dua Lipa, po për cilë a fangë? Prejtë që shtarë në kujtojtë. O, sa e lindë, që shtarë në kujtojtë? Ani ju t'i këmore pak? Yes. Djem do t'jen, djem do t'jen, djem do t'jen në... Boys will be boys. Boys will be boys, bro! Po, këtu nuk merë një asë një një pik. Oh, po mirë, po. Këtu shkon pika vëqë për mu. Sorry, sorry. Qa me bo, më në si që e bita që... Për skuptojë, jëmë kënaria, jëmë Dua Lipa, të duam shëmë. Gjithmonë, loja e dytë është edhe ma simpatike, Mirdonin dhe Drini. Hale. Unë ju jepin një fjallë, edhe ju duheni me ma këndu për pak sekonda, kongën e cila e ka qatë fjallë brenda tekstet. Hajde, hajde, shalë. E kuptushme? Po, po. Po startoj me ty, Drini. Hajde. Fjalla e parë për ty që dush me ma gjithë që është brenda një tekste, edhe me ma këndu pak, është murder. And then the rain is calling murder. Nuk po kuptuash. Kjo e kënon Ashanti me Gjarullin, murder konga. Murder shumë ati është, mas luftës me njerë është publikuve që... Po, që e përkujtuash. Hajde, hajde pak me ma këndu, hajde, hajde. I think the rain is calling murder. Na. I think the rain is calling murder. Ma shumë zdi, se di ma shumë. Fandire shumë, që për gjet bravo. Dy me një jena me pik. Mirdojnë, a i goti. Nuk kemi apo hojrën, shtu për të kamzoj. Së problem, me t'halal e kam. Ketë në borën a kanë me t'shku shtu pik. Këndoma Mirdojnë, zotë. Këndoma Mirdojnë një kongë, e cila brenda tekstet, e ka fjallën, Haro. Ti harom, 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 harom,
Edhe pse nuk ba shumë von. Dhurata Dora. Nuk, hajde, hajde, vazhdo. Hajde, hajde. Me kam me mu nuk deshte, jo nuk deshte ti harom. Harum, harum, harum. Ja, shumë, shumë, dhe një marë shumë. Ku shë këmë tashtu, atë ja unë e mba, atë... Shko që tretë, i në super best. Dhurata Dora. Dhurata Dora, bravo. Bravo. Kua nga pik, fjolla e tre që ju dhëtë duheni me gjithë, cili e gjeni i pare, është vitu si kësoj dojës, pasi qeni një me një, okej? Okej. Fjolla e tre që duheni me gjithë dhe me këndu, që është brenda një teksti, një këngës, është faj. Faj? Faj ga mu, që të desha, ti aqë shumë, rikidikidim. Këto va më do këta? Po këta shumë gjesh, falenderit, falenderit, falenderit. Nuk e shprita që kësi kod, unë me zuma që... Jo, me nduma që ki me ardhë me atë kohë ngën. Ti mboni mu me faje, as ki dhe shni. Vona kjo, vona kjo kohë nga, qaknoa unë mëne. Ti s'ke fajn? Shumë fajn. Jona e tretë është edhe ma e bukura dhe ma e këndshme, ku nëse nuk e dini vazhdimin e tekstit, do të pësoj dënimi. Hajde, hajde, shalë. Dënimi? Dënimi. Dënimi me një tush të leht me uj. Po. Jemi bashk në lojën e fundit në kuadrë të emisionit pa tekst drini kunder mirdonit ose mirdoni kunder drinit. Kua nga e parë shkon për drinin, nëse drini e din vazhdimin e tekstit, dënimi shkon për mirdonin. A nëse nuk e din dënimin e mërtë të drini. Je gati? Super. Drini gati, mirdoni gati? Pi kuptoni regullat e lojës? A për mikrofonit nuk guxoni me qitë dur para mikrofonit, se për ndryshe 20 herë i thëm regjis me bo dënimin për ju edhe këtë spritaj. Shkoj me instrumentalin ose me këngën e par karaoke me drengashe. You used to call me on my cell phone. Ah, jo, hajtë ojë. Hajde! Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love. I know when the highlight bling or fall. That it only mean one thing. Yasha, yasha. I know what that hot light bling. When that hot light go. That can only mean one thing. Ever since I left the city, you got a reputation for yourself now. Hey, started wearing less and going now more. Bravo, hey, Drini! Hey. Bravo, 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 bravo! Më vjen keq, më fal, të lutë më fal. Jo, nuk dua, jo. Okej, Drini e qëlloj vazhdimin e kuangës Hotline Bling, që është një prej kryeve e prave nëse mund të aquaj kështo, e repartistit kanadez, Drake. Kuanga e dytë shkon për Mirdon Facolli, të shojmë nëse Drini ka me pas fatin e njejtë si Mirdoni, apo Mirdoni së dhe ka bo njetë, më të shirat. Më kanë lokë syzat, sa spesha. Kuku për neve. Mirë, vazhdojna me kongën e dytë ose konga e parë për Mirë Donin. Të shojmë se që ka përgadit Artan të Ljoko. Ajde, Artan, pasum të shpërë, Artan. A pëtën kongën? Super. Kua tekste? Shkojmë! Unë nuk e di Sami që shëko, veç pesh po mbjën me po. Ama unë e vi, kudo që ajo është, mu gjithë për masën ko. Jo s'ka si ajo, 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 jo s'ka si ajo, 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 jo s'ka si ajo. O, ma në tonë se di, jo s'ka si ajo. Jo s'ka si ajo, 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 jo s'ka si ajo. Jo, s'ka si ajo, s'ka si ajo. Ajde, Drini, të ajde, Mirdon. Me dhe për tjera, ka në...
Let's go, nuk fedin tekstin, s'ki qatë. Po që mala leftura në njerë. O ti djali. O ti djali pa martue. O ti djali pa martue. Shite shpinën me. A shpina orën? Kur të thëmë në ty dush me nejt para mikrofonit, është para mikrofonit, jo mu lëk flok, që ti si kja sa të flok heq. Kataj, qire, mjekra më gajon. Mësë mi prish në dëgjojset. Mirdan, qëshirë, rrit e mikrofoni edhe këshirë drejt. Hajt, a mund është, serëzisht pëtë vesë. Qështë të rene? Jo, për në me, rrit drejt, po, jo, afroa edhe pak, afroa edhe pak, o vlog. Qashtu, Rene, ju lutem. Ta është mund është mjallëshu. Okej, është dueti, po pësoj që është tjera e parë që ju duhet bë një duet bashkaresht. Dueti e nishe, edhe po pësoj që do tjeti fundit. Mosaro, kur del numri një, është radha ti me këndu. Kur del radha dë, është radha e jote, dhe momentin që largohet tekste, edhe është numri nalt, aj person duhet me vazhdu tekste në këngës. Nëse nuk e dene, dene që ka pësën. A, okej. E kuptushme? Po më doga që po. Hajde, shkojna me duetin. Drini vësë Mirdone. A, kush me vazhdu? Zonën e mirë më repat në? Andereso, Andereso, Andereso. Duar Trokitje për Mirdonin! Me të regu edhe ty se qësh është ndjenja. Këto e ki prej shqiptarit. Po përqen, po përqen shqiptarit e kri. Shqiptarit, unë të dua të edem. Drini, Mirdone, jeni në skeni lutëm. Të dashur shikues, kjo ishte loja për sonte në kuadrë të emisionit pa tekst në TV Duka Gjini. Drin Gashi, Mirdone Pacolli, falimderit shumë. Shumë falimderit, e janë këto. Eptan, falimderit shumë. Uroj që jeni knaqë. Mosu përsta që ashtu se pibjen që ju me shumë e shkurt. Parim vjerit shumë! Për ju përqafoj dhe për ju uroj një mbrëmjet mirë nga Drini Mirdoni, Donika dhe Eptani. Po një përse, përse shkohat përse. Natën, parim vjerit!